Moti nuk kemi pas ndo një personaj nga politika, e besa edhe na ka munguar për disa javë rubrika 50 pyetjet me prive. E sonte këto pyetje janë rezervuar për deputetën Blerta Delio, pak politik e pak edhe jashtë asaj. E dashur, faleminderit shumë që je pjesë 50 pyetjeve që po na mirëpret në zyre. Faleminderit Angel, gjithmonë kënaqësi me qenë bashkë me Priven dhe me qenë bashkë edhe me juve. Politikës nuk e na mish për tu, po kjo do jetë një intervistë pak edhe për te i saj. Kam përshtypjen që raportet me mediat i kish shumë të mira. Nashta që na e beson punën edhe mundin, po besa edhe stresin. Po se kam qenë gjatë me mediat, bukur gjatë mu i me thonë, ndërsta o për 10 vjetë. Edhe e kuptoj çfarë do të thotë me aranzhu një intervistues dhe me dështu, prandaj sot jo mundu gjatë gjithë kohës me qenë jo veç sot. Përgjithsisht unë respektoj shumë punën me media dhe vërtet kemi një bashkëpunim shumë të mirë. Edhe të falenderojmë shumë për mirëkuptimin. Faleminderit. Pyetimi më i mirë nga koha në televizorin publik. Ka pas plot me tonë të drejtën unë, prej kujtimeve më të mira e kam terenin, gjithmonë kam dash takimin me njerëz edhe tereni ka pas atë ngrohtësinë që ke taku pika-pikat gjithë Kosovës dhe më kanë timu shumë me pa qytetarë gjitha viseve, të fshatrave, të qyteteve e me ndëgju storje interesante të i për të mira. Ashtë pak e qudishme se gazetarët e ri pak po i përtojnë terenit dhe konveresi tendencë. Cilë është një rast kur pas i kam baru intervista, i ndjen ashtë fapishman që ke thonë po, për kundër përvojave të mira. Ka një të tillë, po besoj. Po, me ta në drejten, kur je gjatë një jetën publike, pa dyshim që ka edhe rastet të tila. Ka pas disa rastet, nërsa një intervjist që e di, jam djenë ciklet, nuk ta potencoj cila ka qenë, por e di që pas intervjistës, kom thonë, pse më zhdoshtë, në shku... Intervjist politike? Jo, s'ka qenë politike. Ok, për te politikës. Ka qenë për te politike, sepse këto janë rëndom janë ma të ndjeshme dhe kur je njeri publik, gjithmonë duhet balancosh atë që është jetë publike dhe jetë profesionale. Në moshën 20 vjeçare, a ke mendu që kime pas politikën në radarë dhe si profesion? Gjithmonë e thash jam lidhur shumë me njerëzit dhe jo rastësisht profesioni im lidhet me jetën publike, me njerëz, me qytetarët. Kam dash gjithmonë që t'jem një za edhe në shkollë, kështu kam pas gjithmonë dëshirë që t'jem një za pak ma kritik brenda klasës, gjithë ata që në Skënderaj më njohin, e din që kam qenë ajo e para e klasës që kam gritë gjithë monzanin. Nuk e kam mendu që do të bëhem politikane, sepse dini që kam fillu një karierë profesionale në Akademinë e Arteve në Prishtinë, por më sfidon edhe e përqej shumë angazhimin politik. Mendoj që është rasti mirë për me pas mundësi me avoku më shumë dhe me fol ma shumë edhe me miratu ligjet mira për qytetarët e Kosovës. Po besoj të qenurit personazh publik, sidomos politike, ka dhe një anë tërë. Cila është ajo që e kështë në vizu? Ndoshta nuk kështë atonë anë të erët sa e përmenda këtë balancin mes jetës publike dhe në mes të asaj që është personale. Shpesh është të vështirë, Angel, të balancosh këto dy vija. Edhe rëndom mundohem që nëse jam më shumë e përkushtuar njëtën profesionale dhe publike, ta kthej këtë angazhim timin edhe një jetën time personale dhe nuk është e lirë. Gjitha ta, sidomos gratë të cilat kanë angazhim publik, e kuptojnë sa vështirë është, sidomos në vendet cilat kanë dalë nga lufta dhe janë ende në tranzicion të vëndë shumë është e vështirë. Momenti në politikë për cilin di është mësë shumë t'i krenare? Po, unë nuk i kam pasur fatin të votoj për kemë në nënshkruese pavarësisë së Kosovës dhe janë me fatë gjitha ta që i kanë pasë në nënshkrimin këtë deklarat që është prava meje. Unë jam marrë një mandat me vonë, por kam votuar shumë projektet cilat janë shumë të mëdha se sa vetja ime. Dhe njëri për tyre ka qenë transformimi i PSK-s ose ligjet për ushtrinë e Kosovës. Ka qenë një ndjenjë krenarie natyrisht, sepse në është dënë mundësia që për herë të parë në parlament votojmë për ushtrinë e Republikës Kosovës. Po gabimi më i madh që ke bënë politikë? Nuk e di a kam bënë gabime të mëdha, që ne jemi njerëz dhe rëndom bëjmë gabime. Ndonjëherë këto gabime janë spontane, nuk janë qëllimshme dhe ndonjëherë lëndojmë dikë pa dashje, ndonjëherë na lëndon dikush pa dashje. Kam lëndu prindrit e mi, jo rallë, cilët nuk janë marrë me politikë asnjëherë, kanë profesionet e tyre, por janë lëndu shpesh nga komentet, janë lëndu shpesh nga shamjet, sepse të qenit në publik,
po e themi, ka edhe këto çështjet që njerëz nuk hezitojnë pastaj të deklarojnë shpesh edhe deri në ofendim. Dhe po, kam humbur kohë me fëmijët e mi, që ndoshta disa raste më kanë ndodhur që më kanë përmendur të shkollës, në kohën kur është dashur që të jem pranë ndonjë fest, nuk kanë qenë aty për ta, por kjo është jeta publike. Cila është një kundërshtare politike që tash kur të kuptojmë emrin, që jeni shoqë shumë të mira për te dallimeve politike, kemi me u habit? Angel, tash një parti e cila ka qenë gjatë në opozit, fatkeqësisht, nështë me dashi ose pa dashi, të mbetet në ndërgjegjen e tyre, kanë kriju një polarizim aq të rëndë sa që e kanë bërë politikën të shihet si arena armiqësie, edhe kjo vërtet në vend. Ne jemi oponent politik, edhe çdo ditë angazhohemi që oponenca politike të mbetet në suaza të kundërshtimeve tona për programe, për parime, për platforma, për ligje më të mira për shtetarët e Kosovës, për jo të jemi kundërshtar dhe armiq politik. Po e them, nuk mund ta quaj dikë kundërshtar e armik aq më pak, sepse fundja jemi qytetar të vendi, kemi marrë secili besimin e qytetarëve të Kosovës, ti përfaqësojmë dhe për ne është gjithmonë nder. Unë do të respektoj gjithë ata që kanë marrë mbështetje qytetare, pavarësisht që përfaqësoj një vijë programore që është ndryshe prej atyre që sot janë në pushtet. Më duket për ka vetë vendosja s'pas ke emër, na i shoqe kolegët e putete. Unë po e them, kam raporte korreksie, raporte mirësjellje, mendoj që është përshëndetje që janë bazike, është mirësjellje bazike që ne ta respektojmë njëri tjetrin pavarësisht dallimeve. Thash, betejat do të vazhdojnë gjithmonë. Garat për të punuar më mirë, për të angazhuar më shumë, do të jenë platforme angazhimit tim çdo herë. Por nuk do të them që kam armiq në politikë, kam kundërshtar të ideve dhe të mendimeve, ashtu siç jam kundërshtare e ideve dhe mendimeve, besa propozimeve cilat ju rral nuk janë në të mirën e qytetarëve të Kosovës. Me kënë kuvend nuk flet? E thash nuk ka të tillë. Unë gjithmonë munduam të respektoj të gjithë dhe po është knatësi kur ti ke një mandat të gjatë në parlament dhe kupton mbi gjitha që njerëzorja është gjithmonë madhështoria. Prandaj jam mundu që gjatë gjithë kohës ta ruaj këtë raportin njerëzor me njerëzit. Po e them, polarizimet kanë me vazhdu, nuk i kemi bërë ne, kanë bërë të gjitha shtetet. Ju e dini që në të kaluarën kemi pas një klimë shumë të keqe brenda kuvendit Kosovës. Nuk du t'i përngjaj asaj situate, nuk du t'jem njëra prej atyre që bëj drama në kuvend, por du t'a kry punën time me përgjithësi e t'i respektoj kolegët për atë që ata përfaqësojnë. A i kanë dhënë ndërkombëtarët ndonjëherë direktiva Blerta de Liut? Ju e dini që Kosova është bërë shtet me miq, dhe po në rëndon konsultohemi me miq tanë, me aleatët që kanë ndihmuar shtet ndërtimin e Kosovës, dhe janë të mirë se ardhura gjithmonë i ditë. Së fundi kemi punuar në rregulloren e re të punës kuvendit, një dokument shumë i rëndësishëm, mund të them, mas kushtetutës, që i trajton komplet angazhimin dhe punën e këtij institucioni të rëndësishëm. Dhe po kemi pasur përfaqësues të NDI-it, cilët na kanë rekomanduar, na kanë udhëzuar, si ta përmirësojmë rregulloren e këtij kuvendi, si të funksionon më mirë demokracia në Kosovë, dhe unë i mirë pres angazhimin e ndërkombëtarëve për ta ndihmuar shtetë ndërtimin e Kosovës, por nuk e quaj direktivë, nuk kemi marrë direktiva, ne jemi zgjedhur dhe po kemi konsulta, angazhohemi që ta bëjmë punën tonë ashtu siç është më mirë. Pjesa kuvendit është intenzive, edhe po besoj që krijon debat në shtëpi, po më intereson bashorti për çka kritikon më shumë ti. Për politikën. Më kritikon e vërtet, më kritikon. E para jam me fat që e kam mik, sepse kur je rëndom në politikë dhe në jetën publike, gjithmonë të qenurit partner dhe shok me bashortin të ndihmon e i që tona po më kritikon një gjopë. Zakonisht përmdo një paracitje publike, ku a i mendon që kam mund tjetë më mirë, nuk e kam dhënë maksimumin tem, po flas pak më shpejt se që duhet. Këto janë gjithmonë diskutimet që ne i kemi në shtëpi dhe po nuk është jalo më angua sonë. Dytë kemi gjatë gjithë kohës kritika, të cilat e ndihmojnë një anë i tjetërin dhe më kritikojnë, po nuk e le keqa sonë edhe unë e kritikoj vazhdimisht shtu për gjanat të ti. Sa vitu bon bashkë? Më shumë se 20. O, dy dekada, po, dy dekada. Takimin e para, këtë dësku që dhjetë bashkëpunëtar jetës? Nuk e di, sepse ajo kanë qenë mjaftë e re, por po kam besu që mund të jetë njëri që mund të ndërtoj partneritet me të, sepse
Na kemi qenë gjithmonë të ri dhe t'je ndjenë kur diçka lidhet me ty. Unë e kam ndjerë që në takimin tim të parë, se ne mund t'jemi të kryojmë familje dhe t'jemi të kryojmë të ardhën tonë bashkë. E kam përshtypjen që Sabiti ka pjesa e surprizave romantike, qalën pak? Me të antë drejten, këtyre viteve të fundit, jo shumë. Jo, s'ka mordore. Kemi pas sfidat e rritjes fëmijëve një kohë dhe preokupimet tona kanë qenë që joni edhe të anë atë rritën. E tash po kemi kohë, kur kemi kohë, ndajmë kohën për njëri tjetëri, në është partner, është partneri mirë, është shok i mirë, është njëri që mirë kuptën dhe naturisht unë nuk shumicën e gjanave të angazhimeve të mija i ndojme të sepse shumë rëndësishme të marrë mendime dhe nga e si a ishe një qështje ose një paracitje ose një diskutim që të ta kemë në parlament. Unë e vazhdim e po pak një figurë shtu pak ma të rom, pak ma serios edhe nuk që ata se prita shumë romantik. Jo, është, po e them, tash neve paracitja është ajo që është, joni është i njëti kompletër si baba i vetë, është natyrë më serioze, por kështu kemi raportit i kemi të jetë mira. Të dërgjeshti që ka bërë për ty ndër vite edhe që të ka habitë? Mbështetësi më i madh, suportuesi i jashtëzakonshëm, si në edukimin, rritjen e fëmijëve, në kampanjat e mia, në rrugtimin tim politik, në rrugtimin tim sa kam qenë në televizion, kam qenë gjatë gjithë kohës në angazhimet përhershme dhe kjo nuk mund të bëhet pa mbështetur njëri tjetrin. Unë jam mundu që ta mbështes në angazhimet që ai ka, po mirë, kryesisht mirë. Kur kthehet të kam mbështet? Në zgjedhjet e radhës. Të cilat janë? Sa po t'i kemi zgjedhjet, unë vitin ardhshëm, ka një angazhim e gjithë tjerëzakonshëm që janë t'u e bëhet gjithë, edhe po, ka një dëshpërim të qytetarëve të Kosovës, sepse po bëhen dy vite që në Kosovë nuk kanë ndruas një gjë, njerës kanë pritur ndryshim, dëshpërimi është në rritje, pra ndaj njerës kanë me kërku alternativa, kanë me kërku qeverisje cila premton dhe banë premtimin e saj, dhe unë besoj fuqishëm që do të ketë një angazhim edhe më serios tyre muajve dhe naturisht unë jam e bindur që do të kthehemi në pushtet. Okej, optimiste, të shohim tutje, vitja shumë paska me qenë kështu me zhvillime politike. Po, e vërtet, e vërtet. Rutina e bukurisë për Bletën, që ka përfshin, po besoj është i pyte që ta bojnë shpesh, po së mujtë ali, për si do bësë për këtë zonja që për ndjekin interviste. Po gjithmonë edhe kur kam qenë ma e re edhe tash, pa qka nuk munde me mbyllë ditën është pa e pastru ftyrën para gjumit, për ndryshe si nuk kam do një tretman special, munduam që para gjumit mos e bëj gjumin me grim dhe ta filloj ditën herët në mëngjes. A ka debutit e ndashtë një profil fake për me shukur reshtën për njëtë saktur? As një herë, tjeni të bindur kur në jetë, nuk kam kohë, besoni e dojët kohë me fëmijët e mi, dhe unë besa habitëm shumë për dëgjoj që ka të tilë cilët janë kureshtarë të kryojnë profile. I kam profilet e mija dhe ato së më mrije njëllë këtë të menagjoj e tjem gjatë gjithë posë. Nuk arani për tje. Me këtë dojët ishë në këtë momente që nuk egzistojnë mundësit? Me dy gjyshet e mija. Kam kalu një kodë gjatë fëminis, veçanërisht me gjyshën nënë Naile i kemi doan gjyshës, po dhe nënë Hajri që nuk janë më njetë. Po të gjyshëja dojve, të kënë nënë Naile i kemi kalu fëminin, gjatë kohës sa mami ka qenë specializime dhe gjithmonë më këthejet të mali për buken e saj, për ushqimin, për shijen, për kujdesin. Besa dhe për mërzin që ka një herja kemi pa, më rëmbeni malë kështo për dy gjyshet e mija. Cila këngë të kujtoj një periudhë të dhimshme të jetës? Ka shumë, veçanërisht Marsh Gjuçëkës. Është një këngë që mi në gjithë mishrat kështo, e kam më zgjën emocion të jelëzakon shumë. Janë një mori këngës që sot nuk do t'i daj, sepse janë këngë të ilëqaqirit që kanë qenë të shkurë, të shqyretit, shumë këngëtarve tjerë që gjithmonë më këthejnë në atë periud dhe zakonisht nuk hezitoj që t'i ndëgjojnë do njëherë, kam nevoj që t'i ndjehem, të përjetoj atë pjesë të luftës, të frikës, të pasiguris, të humbjeve të mëdha që i kemi pas qoftë familjare, qoftë si shtetë dhe të triumfit unë për një shtetë për cilin kanë rënë ata që sot që janë. Ta është më besim zyre, po ndërru më pak ambient për me po bisit dhe më akomodë dhe pëse shkoj shumë mirë.
Një pyetje që kryesisht nguron mua bën njerëzve përballë personalisht. Cila është? Po, hezitoj me u fut në çështje personale shumë. Hezitoj me bën njerëz me u ndit të ngushtuar dhe me hezitu me më ofru përgjigje. Unë e di që jo rallë njerëz i bën këto pyetje nga dashamirësia, nga kujdesi, nga njëherë nga kujdesi tepruar për të ndihmuar. Po jo rallë e kam pa që njerëz janë siklet. Edhe hezitoj që të bëj pyetje të cilat i vën njerëz të miqtë mi në siklet. Një kompliment që të kam bërë në memorie, po besoj merr. Vazhdo me marrë Unë marr, por komplimentet më të mëdha sot janë me dy fëmijët e mi. Së fundi kanë qenë në një vizitë tek familjarët e tyre në Gjermani. Një zonjë ka shkruar një koment në Facebook, ma ka bërë një zemrën mal, sepse me mbi gjitha për kushtimi jonë është që të investojmë tek fëmijët. Edhe ishte një koment, një vlerësimi një zonje për dy fëmijët i kishte takuar rastësisht dhe më tha që jam shumë e gëzuar që po atë rastin i taku dy fëmijë të mirë, të mrekullueshëm, të edukuar. Edhe po Angel sot na gëzon më shumë se gjithçka. Suksesi sepse jam produkti yni edhe un komplimenti më i madh është kur vlerësohem për angazhimin, për suksesin e tyre në jetë dhe në shkollë. Kur do distancohesh nga politika? Për shkak se është pjesë rëndësishme, po jo e vetmja e profilit tënde dhe karierës tënde. Aq sa kam mbështetje të qytetarëve të Kosovës, aq sa i duhem subjektit tim politik Partisë Demokratike të Kosovës, do të jem aty. Ju e dini që unë kam edhe krahas angazhimit në politikë, kam edhe një jetë profesionale, një angazhim timin profesional, i cili më kam bëjtë ranash, po them do të jem politik aq sa jam e dobishme për vendin dhe këtë punë nuk e kemi me tapi, se ka askush të përhershëm me angazhimin politik. Mirë që ka çdo lloj gjenerata të reja cilët vijnë, e freskojnë, i japin ide, i japin vizion, i japin frymë shtetit, partive, dhe unë do të jem aty jo për gjithë jetën, do të jem pash sa i duhem shtetit e Partisë Demokratike. Më duket që nuk po shoh shteg për vazhdimin e rrugtimit politik mbas në një parti tjetër. Asnjëherë. Asnjëherë. nuk të shoh asnjë jashtë jo, nuk mund, nuk mundem me pa veten diku tjetër. Un jam e lidhur në çdo segment me këta njerëz, me angazhimin, me proceset, me shtëpëndërtimin, me gjithçka që Partia Demokratike ka bërë dhe besoj shumë fuqishëm që jam subjektin më të mirë që ka Kosova. Beson që jenë subjektin më të mirë, mirë po besoj e kini autokritik për kohën në opozit. Sot kritika më madhe njerëz është që nuk kemi të zëshëm mjaftueshëm, nuk kemi shumë të drejt për drejt, nuk kemi ndonjë aksion, sepse po e them, demokracia nuk është kjo që është trasuar 2 vitet e fundit, 5 vitet e fundit, dhe që kemi pa në kuvend, Kosova nuk i ka përngjuar një shteti që synon të jetë demokratik e të punoj e të angazhohet për mirëqenje më të mirë. Albin Kurti, Lumir Abdyqiku, Ramush Radina i rënditi 3 kryetarët e partive nga i për cilin kemë më shumë respekt tek ai që kemë më pak. I ka rënditur mirë, mjaftueshëm qytetari i Kosovës, unë e respektoj vullnetin e qytetarit që ka vendosë me votë. Ky ka qenë votimi i sovranit, unë jam deputet e falë atyre që më kanë votuar, duhet ta bëj më të mirën që të ndroj kjo rënditje, e do të angazhohemi shumë që kjo rënditje të mos jetë kjo që është, por e ka rënditur qytetari se cilin. Nëse do lëvizje prej legislativit në ekzekutiv, cilë është ministri besoj që do ja kishe dorën më mirë? Në shtatë kulturës? Po, absolutisht. Unë jam gjatë në jetën politike, por profesioni, angazhimi profesional lidhet me kulturën, me akademin, me artin. Unë besoj që mund bëhen edhe punë më të mira sot në gjithë spektrin politik, po edhe në spektrin kulturor, në angazhimin kulturor, dhe pse jo, po të ishte mundësia, do të angazhohemi fort, fitojmë zgjedhje në radhë parë, e pastaj nuk është e vështirë të zgjedhë njerëz të mirë në resort caktuar. Nëse lumturis do jepnim një notë, ku maksimali është 10, sot sa ndihesh? Unë nuk di ta ndaj lumturinë në numra, në nota, por mendoj që ndihem mjaftueshëm e përmbushur, edhe kjo ka shumë rëndësi. Dhe unë këtë përmbushje e ndjej si në familje, si me prindrit, si me familjen e bashkëshortit, si me kolegët e mi, fantastik, dhe me gjithë ata qytetarë që i takoj çdo ditë, cilët t'i japin kritika, cilët t'i japin sugjerime, po të përmbushin, sepse çdo ditë përmbushesh me diçka të re në jetën politike dhe në angazhimet tona ditore.
E dashur ishte te i masë knatësi në 50 pyetjet e privesë. Unë për veti ish jova, shpresoj që edhe ti gjithashtu. Faleminderit gjithmonë knatësi, edhe ju uroj shumë suksese. Unë nuk do të jem në fund vet në privë, po gjithë qytetarëve ju uroj gjithta të mirat, e veçanërisht grave e vajzave të zonjat që çdo ditë luftojnë për një Kosovë më të mirë.